Argent Halili, portieri i ekipit të Kuksit në ndeshje me Metalurg Donjetsk, ishte padyshim hero i takimit që u luajt në Ukrainë. Ai bëri disa pritje të vështira që ka i siguroi ekipit verilindor kalimin e tre tureve eliminatore në Europa League. Në prag të ndeshjes së play-offit me turqit e Trabzonsporit, Halili thotë se Kuksi tek kaloi objektivat dhe do të luajë pa frikë. Jo vetëm unë isha hero, po të gjithë ata që kanë kontribuar sa të pak në arritjen e këtij niveli kaq lart të ekipit të Kuksit, meritojnë të quhen hero. A besonit kur e nisët fazën eliminatore se do shkoni deri këtu? Të tregojmë sinqert, jo. Por sa kaluam turin e parë, besuam se forcat tona e provuam, ja dolën ban. Me Kuksin luaj dhe 12 fushorët e dal nga ekipet e moshave të Tiranës. Të gjithë ushtarët që kemi parë para kanë qenë më të fortë se ne në letër, megjithatë ne kemi trumfuar. Kështu që shpresojmë të japim më të mirën tonë dhe nuk i dihet edhe me Zotin ndoshta. E shiftin do të vete në fazën grupe në Europa League? Jemi larg kësaj që sapo ju that, vetëm 180 minuta. Me çfarë kemi të gjuhë, domethënë dhe letarët që kanë përbërë janë ekip mjaft i fortë, mjaft cilësor, që japin punë dhe ekipeve më të forta në Turqi edhe Kupat e Evropës, normalisht. Megjithatë, nuk është një kundërshtar i pakalueshëm apo? I pakalueshëm, ne do të bëjmë zbejtën tash, nuk mund të themi që të japim premtime që ne do e kalojmë apo do ashtu. Ne do japim maksimum në fushën e lojës, është mirë që është në fushën tonë ndeshja e parë që të kemi mundësi me marrë një rezultat pozitiv për të qenë moralisht më mirë. Kuksi është përforcuar ditët e fundit dhe me dy lojtar cilësor, Cikalleshin dhe Hysën. Ndeshja e parë e play-offit me Trabzonspor luhet në Qeban Stafa në 22 gusht, ndërsa e kthimi në Turqi në 29 gusht.